Një person tjetër ka qenë ndaluar zoti Mustafa Fadil Syliviçi që përmendet shumë. Po, mora ka qenë. Ka qenë edhe ai ndaluar. Po. Për çfarë arsye zoti Mustafa? Tash më sëmë pëzën, okay. Se së shqipojnë për nësë, veç ta në dimë, ajo o konë punëtori sigurimi shtetënur sërbë. Unë e kom ndaluë, kash. A ka qenë, e pse u lirugë nëse ka qenë? Nuk është lirugë. A së është lirugë? Ka përfundu lufta. Ka përfundu lufta. Pra ka qëndru aty derin përfundu lufta. Në kujdesin tonë, ka i edhe u donë që ta pastaj, është repërur më dukët në policinë e Kosovës. Po, është repërur në policinë e Kosovës, përmenet shumë, është amë një kishumë i lakumë. Shpa du me folë ma shumë për ta persona. Ma dje thuë, zëti Mustafa, që zëti Fadil Syliviçi, në fakt, ka kooperu, pra, janë disa mënyrat interpretimit. Jo që e keni marë ju, a i vetë ka ardha tje dhe për me bartë informata për policinë serbe. Disa tjerë thonë që kjo nuk është dhe vërtit. Besoj e ti që aty në që ardhat. Pra s'ka ardhat. Jo, dhe, është marë. është marë. Dhe së shkon letë me marë. Okej. Interesant kjo. Ku ka ndodhur? Ka rastësisht në zonë apo në Prishtinë? Rastësisht, s'ka pas rastësisht. Jo, për shkak se keni fol edhe shpesh edhe për raste kontrolla rutinore ku janë ndaluar njerëz të është vend qendrimi i tij, ai ka dashur me bë një sit ushtrisë që ndodhet këso, në emër ushtrisë në fakt këso pa autorizimin ton, edhe në bazën e tij është. Për këtë rast të është marr, po. Nga perspektiva ju si politikan, zëti Mustafa, dhe si person, si komandant, a mendon që këta persona e merituin që t'jenë në hierarki të lartë të organeve të sigurimit Kosovës? Mendoj që jo. Pra nuk është vendi tyre aty? Po. Pse ndodhë që këta kanë përkrahje politike, ma dje ko akuzën dhe tyre, po sa që është ndashtë zëti Syliviç, që është i përfshim edhe në rastin Kleçka, edhe në rastet ndryshme, pra pse ndodhë kjo që një persona që ju i keni ndalu për bashkëpunim me armikun t'jen edhe ma t'udje pjesë institucioneve t'una. Edhe unë e këmë bo kjerë pjesë. A ke marë përgjigje? Jo. Asnë njëherë?